Faleminderit. Shumë faleminderit, ministre. Pra, për të përmbledhur, kjo situatë kërkon ndërveprim, kërkon bashkëpunim, kërkon mirë kuptim mes qeverisë dhe qytetarëve. Qeveria i ka bërë dhe do i bëj deri në fund të gjitha sforcot e nevojshme, duke i qëndruar kokëforësisht ides për cilën e vërteta është se të gjithë ekspertët ndërkombëtar me të cilët ne konsultohemi e konsiderojnë një ide jo fort të arsyeshme për të mos e prekur çmimin e energjisë për konsumatorët familjar dhe për biznesin e vogël. Masa për vendosjen e çmimit të tregut, i cili është 42 lek për kilovat nga 9.5 që paguajmë sot të gjithë, mbi 800 kilovatorë, është një mas e cila shkon të gata që kanë më shumë, që konsumojnë më shumë, dhe që përveç të tjerave përbëjnë vetëm 4% të gjithë konsumatorë. Dhe ne besojmë që kjo mas është e drejtë, sepse nuk ka një asnjë arsye që të gjithë taksapagusit të paguajnë për ata që janë më të pasurit dhe që kanë, si thash, pishina e dekoracione, oborre të mëdha, gjithfarë lloj arzoalesh me kosto të rëndësishme në portofolin e shpenzimeve familjare, ndërkohë që ne do të vazhdojmë edhe me planin e kursimit, por pa hyrë në ato masa drastike të cilat po i marrin vende shumë më të zhvilluara se hyni, duke filluar nga Gjermania, tek Britania, tek Franca, tek Zvicra, e kështu me radhë. Sepse duam që të kemi ndjesin e një fakti shumë të thjeshtë. Në këtë përpjekjet madhe jemi të gjithë bashkë. Në këtë përpjekjet madhe duhet të japim një dorë njëri tjetrit, në mënyrë që të gjithë së bashku të dalim nga kjo krizë, njësoj si që dolëm nga tërmeti, njësoj si që dolëm nga pandemia, jo më të dobët, po më të fortë. Faleminderit.